Plak i stresum, gjeni depresion në rob. Shivi shtenë fansat e mi, janë të më djekë që aty. Po ja, si të pa që tu se më djekë një që tjera. Në qa veni je, në bathore. Je, të 313 aty. Nonë motër të 313, a e. Thuj që dush e të motrat. Pidhje, shesha bën nonë motër. I dha familit, me që të birë pidhje, tak, tak, tak. E shiu me mirë, më të famshëm në republikat e botës. O, ja shpartallova pidhin, famën e mori. Rrini, rrini ju. Rrini ju tjerat, jo po. Nuk duan. Ja ma mirë me shoferin e kamionit, me barkun e madh ke goja, dhe me jep kika 500 euro një javë. Bëj thojt unë, bëj flokët. A qa bëni se latë namër? Atë me qels makinën dhe e qelë thët krejt gjamat. O, vërti, shi qelë ke gjamat e? Qelë gjamat në në motër. Si me qëta në në motër? Si shtypet? Ha, ha, ha. Si qelet gjami? Po s'qelet mërkari. Po shtyp mërë kam majtë, i kam shi motrën. Për ta myllë dhe E myllë? Heja, ko ta bo zoti rrisë në motër. Si ta hapi tani? Për se kali pjell. Pjell, pjell, mos u dridh. Pjell, pjell, tha mos u dridh. Tani tani më shtypa. Sa për më shtype ka majt karin. Pse s'ban Allah? Vaj karin, s'baga. Pa qa shtype dy herë, më s'ban. O, ku vrash që ke pasqyre? O, kari. A ka qenë që kjo qështu, ha? Ha? Rëpta ka qenë... Qa kari, ndrojmë bëjmë tjetër. Nuk ba më për qa s'hapen gjama, ku di ju shiva motrën. Rëp shpien pas e pësh pasqyrën. Po se ka kap në njëri kasini si ja shiva motrën. Ha? Rob. Po s'di ma qa qipi o plak në në motër, kështu me... Bëllë është tipa. Opa! Ndoli pursha e shifsha, për shi pjellë. Për sforcimit. Ha, i këtë dera shoferit, thot njoni. Aha, karë. Që e këtë dera shoferit.